Komedia Grepi i Art i gazetarit dhe publicistit të mirë njohur Bashkim Hoxha u ngjit në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës, duke rëmbyer duart trokitit ardhshësve të shumë që mbushën sallën. Me regji të Herion Mustafa Raj dhe lojën e aktorëve të mirë njohur të skenës shqiptare, me një humor fin dhe situata komike, nga tresa dhe numra muzikor, trupa e aktorëve solli për publiku një komedi përmes së cilës shënjestrohen dukuri shoqërore të realitetit shqiptar. Për sa i përket shfaqjes, është një shfaqje vërtet shumë e mirë, e shkruar nga zoti Bashkim Hoxha, është fat, sepse nuk shkruhen pjesë shqip dhe ne kemi këtë fat që ta luajmë. Diçka që na prek të gjithë dhe ne që nuk është e huaj, është jona. Publiku duhet vi që të posoj katarsis. Katarsis. Mos vi në Grepin e Art dhe mos të bjerë e Merimangës. Të bëj një pastrim shpirtëror, publiku duhet se ka këtë fat mos e humni. Kjo ishte ngjitja e parë në skenë aktores Mariana Kondi pas vlerësimit si mjeshtria e madhe e humorit. Mariana Kondi ka shfaqjen e parë si mjeshtre e madhe. Problematikat dhe personazhet e komedis, interpretimi realist i aktorëve, i ndërthurur me groteskën teatrale, shkruar mjeshtërisht nga Hoxha për cilë mesajin universal, nuk ka rëndësi ku shje dhe nga vjen, në një moment të jetës ti kërkon të kesh pranë të shurin e një njeriu tjetër.